që na ndjekin të shohin me shumë vëmendje se çfarë ka ndodhur dhe se kush kanë qenë horat dhe mënyra se si ata kanë vepruar gjatë rëmbimit terrorist të presidentit të Partisë Lirisë. Ju lutem regjia pamjet. Të vazhdojmë. Pra, si kundër e pat, këto pamje flasin vetë. Këtë video do e shpërndajmë gjitha medjave dhe gjitha opinionit publik për të gjykuar vetë vërtetësinë e deklaratave tona dhe për të rrëzuar në mënyrë kategorike pretendimet e pa baza të narkoministrit të ri të brëndshëm, i cili me paturpësin më të madhe justifikoi sot aktin e terrorit. Dhe në fakt nuk ka frikë, sepse ai po sot, ne dim nga i merë urdrat, dhe dim që në orën 11:51 të ditës së sotme, është tirur me urgjens nga i dirama. E dim dhe e kemi dhe këtë informacion. Pra porosit, zari i ri i Edi Ramës i merr vetë nga Edi Rama. Por edhe për këtë do kemi kohë të flasim. Pra si kundër e pat, në këtë akt terrori të pashëmbullt, kanë marrë pjesë, pra ky aksion është zhvilluar me makina private, këto makina që qarkullojnë me xhamat e erët dhe që nuk ndalohen, kanë karta bianka në të gjithë rrugët e Shqipërisë, janë të tila makina si kjo, edhe tjera do e avem publike, me targ, edhe në pronësit kujtë janë pa diskutim. Persona me maska, pa mjet identifikimi, me armatim të rënd, ishin ata që realizuan dje ata akt terori, duke ushtruar dhunë edhe ndaj Zotit Peca, që është në krahun tim të djathtë, funksionar i lartë politik i Partisë së Lirisë, i cili u rrëmbye gjithashtu me presidentin Meta, por me ndryshim thelbësor, sepse ndaj Zotit Peca nuk ka asnjë vendim gjyqësor. Pra Zoti Peca u rrëmbye pa patur asnjë vendim, pa qenë kur në hetim për asnjë vepër penale. Për këtë ka sjarim narkopolicia e shtetit apo jo? Ndërko pamit e Zotit Meta i kam parë gjithë shqiptarët, tretimin degradues dhe e theme përgjithësi të plot, që ndaj ti nuk është komunikuar asnjë vendim gjyqësor, asnjë vendim, zero. Nuk janë lexuar të drejtat që i takonin si pas kushtetutës së Republikës së Shqipërisë. Pra të dy funksionarët e lartë politik, lideri partisë dhe sekretari për organizimin, u prangosëm pa një vendim gjyqësor, pa ju dhënë drejta të komunikojnë me avokatët, dhe sigurisht pa u njohur mbi arsyet e këtij ndalimi. Dhe ç'është më e rëndë akoma, pa u identifikuar. Pra një band terroriste, të rejtë zvarë presidentin e Partisë së Lirisë,